Detyrat e parashikuara nga policia e shtetit janë kryer me përgjegjësi të plot. Jemi në fazën më të rëndësishme të periudhës zgjedhore e përjedhoj edhe të zbatimit të detyrave tona, prandaj të gjithë strukturat qendrore dhe vendore të policisë kalojnë në gatishmëri shërbim të përforcuar për të ndjekur me vlerësim të plot masat e planifikuara për sigurimin e rendit publik dhe sigurimin e zgjedhjeve, sidomos duke filluar nga dita e shtunë dhe në vijim. Policia e shtetit, deri në datën 22 prill, ka angazhuar 8.029 punonjës policie dhe ka garantuar 3.429 aktivitete elektorale të zhvilluara gjatë fushatës dhe pse në kushtet e kufizimeve për shkak të pandemisë së COVID-19. Sot përfundon shoqërimi nga strukturat policore i materialeve zgjedhore nga Tirana në drejtim të 92 komisioneve zonal të administrimit zgjedhor në të gjithë vendin dhe deri tani nuk është evidentuar në një problematik. Për sigurimin e 5.199 qendrave të votimit dhe 92 KZAZ-ve, VNV-ve, janë bërë për llogaritjet e punonjësve të policisë për transportimin me automjete, pajisje, armatim, radiokomunikim, ushqim dhe deri tek votimi i tyre si shtetas i Republikës së Shqipërisë. Urdhri i drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit për marrje në ruajtje nga sot ora 14 dhe deri ditën e martë të 74 objekteve të rëndësishme shtetërore nga forcat e ushtrisë, pasi 228 punonjës të policisë që sigurojnë këto objekte aktualisht do të angazhohen me detyrë për sigurimin e objekteve zgjedhore. Për të ruajtur gjakftësinë në çdo situatë dhe rrethant dhe për një komunikim me etikë policore, duke theksuar se në zbatim të ligjit për policinë e shtetit, kontrolli i territorit, i automjeteve, i personave e tjerë është atribut vetëm i policisë së shtetit dhe jo i subjekteve apo organizimeve të strukturave të tjera të tyre.